Pas provimeve shtetërore, madje dhe para se të përfundojnë atë dhe vajzat të veshin fustanin e mbrëmjes së famshme të maturës, të rinjtë shqiptarë nxitojnë të mbushin aplikime dhe kërkesat për studime në universitete jashtë vendit. Në krahun tjetër, shumë janë ata që largohen për të punuar apo për të kërkuar azil. Shqetësuese janë të dhënat e Eurostatit që rendisin Shqipërinë të dytën në botë për kërkesat për azilant nga të rinjtë. Janë rritur normat e emigrimit të rinjve në këto 10 vitet e fundit, madje më shumë se sa në vendet që janë në konflikt. Të bëm përshtypje se i lartë është numri të rinjve nën moshën 18 vjeç që kërkojnë azil në vendet e Bashkimit Evropian, por ku janë të përqendruar, pse kjo fash është kaq e interesuar për azilin, do e diskutojmë në vijim, pasi në studio kam dy ekspertë për çështjet e rinisë, Eviola Osmanaj, faleminderit që jeni këtu me ne. Faleminderit. Pa haruar edhe Benson Begaj, faleminderit gjithashtu që pranuat ftesën. Eviola, për respekt të gjinisë femërore, po e nis me ju. Diskriminim pozitiv në këtë rast. Pozitiv gjithmonë. Ne kështu i bëjmë. Pse largohen të rinjtë, të miturit, nëse mund ta cilësojmë kështu? Në fakt, kjo është një pyetje e cila na ka shoqëruar shumë vite përgjatë punës tonë me të rinjtë. Ka shumë arsye dhe faktor të cilët pa diskutim ndikojnë në largimin e të rinjtëve, ku nuk është e thënë patjetër të futesh në studime të thelluara apo në raporte që bëhen për rinin, por edhe në bashkëbisedime shumë të thjeshta dhe bazike me të rinjtë, ti arrin të kuptosh që të rinjtë e shikojnë si një ndër arsyet kryesore largimin e tyre nga vendi, sigurisht çështje që lidhen me arsimin cilësor dhe gjithë përfshirës, duke e ndërlidhur paralelisht me mundësitë e cunguara të punësimit. Dhe kur flasim për punësim, këtu patjetër i referohemi jo vetëm faktit të qenit të punësuar në një vend, por edhe faktit të qenit të punësuar me dinjitet. Çka do thotë respektimi të drejtave të rinjve në vendin e punës, por nga ana tjetër, një pagë e cila të mund të sigurojë një mirëqenie bazike për ta në situatat kur ne shikojmë që sfidat janë bërë akoma më të mëdha në realitetin shqiptar. Mirë po, Bensona, nuk është një sfid më vete të largohesh nga familja që ke këtu, nga realiteti që ti e nje dhe ke përshkruar për 18 vite të paktën dhe të shkosh të njohësh një realitet të ri që pa tjetër nuk është aq miqësor në fillim e të. Pa tjetër, ai është një hap shumë i rëndësishëm për para se të merret, sepse pa tjetër të rinjtë zgjedhin të emigrojnë, le të themi, në pjesë më të madhe për shkak të vështirësive që ata hasin. Është një, le të themi, një zgjedhje detyruar që ata bëjnë. Kjo zgjedhje detyruar vjen për një sër faktorë, siç edhe Eviola përmendi pak më parë, sepse patjetër ata hasin vështirësi të shumta përsa i përket arsimimit. Pra në radhë të parë, le të themi të rinjtë zgjedhin që të emigrojnë për shkak se ballafaqohen me faktin që sistemi arsimor në Shqipëri më mund të jetë cilësor dhe gjithëpërfshirës siç ata do kërkonin që të ishin. Kështu që arsyeja e parë mund të jetë për këtë fakt që ata zgjedhin që të emigrojnë për shkak se duan të marrin një arsim më të mirë, sepse patjetër kjo pastaj ndikon edhe në të ardhmen e tyre për të gjetur një punë dinjitoze dhe të mirë paguar. Dhe këtu futemi tek pjesa e dytë për sa i përket punësimit, që po prapë ata zgjedhin që të emigrojnë për arsyet që të gjejnë një punë sa më të mirë. Me standarde më të mira. Me standarde më të mira. Por a ka një ndihmë për personat që largohen për të arsimuar jashtë? Me çfarë përballen atje, sepse kostot e jetesës fillojnë që nga qeraja tani më, jo më nga shtëpia e garantuar që kishin këtu? Patjetër. Le të themi që të emigrosh nuk është fushë me lule. Patjetër që është një zgjedhje shumë e vështirë për ata dhe nga diskutimet që kemi pasur, nga puna që ne bëjmë në përditshmëri me të rinjtë, nga të rinjtë të cilët kanë qenë jashtë dhe ndoshta mund të jenë kthyer po përsëri mbrap, përsëri mbrapsht në Shqipëri, kjo është ndër gjërat kryesore që ata na kanë thënë. Që të emigrosh patjetër që është e vështirë sepse përballen me një ambient të panjohur dhe do duhet që përveç kushteve ekonomike të ballafaqohen edhe me vështirësi tjera siç mund të jenë diskriminimet e tjera me radhë. Por le të themi që po prap duhet ta evidentojmë që zgjedhja që bëjnë të rinj për të emigruar është një zgjedhje e detyruar. Pra ata zgjedhin të emigrojnë sepse duan një sistem arsimor më të mirë, duan kushte më të mira pune, por patjetër duhet evidentojmë po prap që nga Shqipëria nuk janë duke ikur vetëm të rinjt. Nga Shqipëria janë duke ikur edhe truri. Dhe këtu është një problem akoma dhe më i madh. Është duke ikur, janë duke ikur mjek, infermier, inxhinier, programues që le të themi janë me të ardhura shumë të mira aktualisht në Shqipëri, po prapë ata zgjedhin që të emigrojnë jashtë. Dhe kjo po prapë lidhet me mungesën e kuadrave ligjor mbështetës, le të themi, që këta të rinj të vazhdojnë të kontribuojnë në vendin e tyre dhe mos ikin edhe të japin kontributin e tyre diku jashtë.
Pra nëse mund të bëj një shtesë. Nëse i referohemi emigracionit, këtu 10 vite më përpara, ne dërenim një emigracion rinor i cili ishte ndërlidhur kryesisht me qëllime studimore. Pra të rinë shkonin në vendet e Bashkimit Evropian, Amerikë. Sepse çdo gjë ishte më e kufizuar për lëvizjen. Po, shkonin për arsye studimore, për të pasur mundësi më të mira studimi dhe këtu i referohem jo vetëm universitetet në vetvete, por sistemit arsimor, çka do thot cilësia, një sistem arsimor gjithpërfshirës, një infrastrukturë arsimore ashtu siç realisht duhet të jetë dhe që të lehtësojë të gjithë procesin e të nxënit në universitet, por nga ana tjetër të rinjt largoheshin me idenë që ndoshta nëse do ktheheshin në Shqipëri të mund të reinvestonin. Me kalimin e viteve është vënë re një lloj emigracioni, ajo që ne e quajmë brain drain, pa largimi i truajit të rinjve. Pavarësisht se brain drain në vetvete është një fenomen i cili është relativisht i vjetër, që me hapjen e kufive të Shqipërisë të rinjt kanë pasur tendencën për t'u larguar. Ajo se çfarë personalisht e shikoj problematike dhe e shikoj e ndërlidh më shumë atë pjesën që dhe mediat ngrenë këmban alarmi hemorragjin e largimit të rinjve, lidhet me faktin e procesit të brain gain, pra rikthimi i truajit të rinjve. Këtu është pikërisht ai ngërçi dhe sfida me të cilën duhet realisht punuar. Personalisht jam shumë pro lëvizjes së të rinjve. Pra ti nuk mund të pretendosh që të kesh rezultatet pozitive nëse ti i thua të rinjve tu që ju qëndroni në një vend. Nëse të rinjtë qëndrojnë në një vend, a do kenë ata mundësi të marrin praktikat më të mira, a do kenë ata mundësi të marrin modelet e suksesit, a do kenë ata mundësi që të fitojnë një kulturë pune europiane dhe modele suksesi europiane? Patjetër që duke ndënjur, jo. Por ajo se çfarë unë e shikoj realisht problematike është fakti që në momentin që këta të rinjt ikin, nuk ikin ashtu siç mund të lëvizin të rinjtë europian, sepse brain drain është një fenomen që ndodh në Europë. Por për shkak të qytetarisë europiane, këta të rinjt ikin dhe rikthehen në vendet e tyre sërish. Në Shqipëri, të rinjt tan fatkeqësisht ikin me një lloj inati, me një lloj urrëqje ndaj vendit të tyre dhe me dëshirën për të mos u kthyer më kurrë. Dhe kjo është pikërisht ajo sfida dhe vështirësia me të cilët ne po përballemi, dhe kjo është arsyeja pse i gjithë largimi të rinjve ndikon në boshatisjen e qyteteve, sepse nëse ne flasim për rinin, ndoshta pa dashi i referohemi vetëm qytetit të Tiranës. Patjetër është kryeqyteti, është metropoli, është numri më i madh i të rinjve është i përqendruar në Tiranë, por nga ana tjetër kemi të rinj në rrethe të cilët janë vërtet në vështirësi për shkak të mungesës së programeve rinore, për shkak të mungesës e infrastrukturës rinore, për shkak të mungesës e punësimit për të rinj. Pra një ri i cili nuk ka një qendër rinore, nuk ka bashkia, nuk ka një plan veprimi për të rinj, nuk ka një politikë, një qasje për të rinj. Çfarë do bëj ai ri? Do vinë në Tiranë dhe Tiranën do e shikoj si trampolin për të ikur jashtë vendit. E drejt, një qasje mjaft interesante, Erviola, mirë po këtu